Nuk kanë rregull. Se t'ka respektun maksimum që ja i namoriqit. Që e bira e fundit e ka valli që dësh me fund. Jam, nuk po tham që nuk jam. Bira e fundit prit e ranin, ku t'vjen orësh. Vesh e ranin prit. Ama që kja ka respektun. Me prit me prit ranin, no? Bërto me prit ranin, no? Me bërto ju. Që shtë rëgome nga. Me bërto me prit ranin. Normal, për ato aje prit ranin. Jo, kajsa dhe e ka të vjetë. E ka të vjetë. Nuk i ka 20 vjetë. E ka të vjetë. E ka të vjetë. Jo, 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 j